Zgjedhjet lokale në Maqedoninë e Veriut, partia në pushtet VMRO DPMNE do t'i shohë si një test për opozitën. Nëse ne si qeveri humbi, më njëherë do të kërkoj shpërbërjen e parlamentit dhe organizimin e zgjedhjeve të parakoshme të përgjithshme, është shprehur kryeministri Christian Miskoski. Zgjedhjet lokale duhet të mbahen brenda më pak se 10 muajsh. Kjo qeveri ka legitimitetin që për 4 vite t'u jap qytetarëve atë që ka premtuar. Por nëse duhet të shkojmë në zgjedhje dhe nëse ata mendojnë se duhet të bëhen zgjedhje, ne jemi gati të shkojmë që nesër. Nëse në zgjedhjet lokale marrim karton të kuq nga qytetarët, me njëherë shpallim zgjedhje të parakoshme parlamentare, por nëse fiton opozita, le të riorganizohet më në fund, theksoi ai. Çështja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare u ngrit nga lideri i LSDM-s në opozitë, Venko Filip, që nga foltorja e kuvendit i bëri thirrje kryeministrit që të kthente mandatin me argumentin se nuk i ka përmbushur premtimet. Një nga ngërçet me të cilat përballet ekzekutivi i Maqedonas është kushti kryesor për vazhdimin e negociatave me BE-n, ndryshimi i kushtetutës për përfshirjen e minoritetit bullgar në të. Deri më tani, ky proces është anashkaluar. Qeveria në Shkup ka propozuar që edhe nëse i bën ato të jenë me zbatim të zgjatur, një ide kjo që është përjashtuar nga Bashkimi Evropian.